top 10 personat më të pasën në Kosovë. Kosova ka shumë njerëz të pasën, para mendojnë një shoqni që ka dalë prej luftës para çerek shekulli, ka kriju biznesmen të fuqishëm që sot kapitalin e tyne e kanë shtri edhe në pjesë tjera të botës. Një pjesë prej juve as nuk i dëni, i quni oligark, i quni biznesmena që kanë bo pare në mënyrë të pandershme, ama unë për veti i du edhe paret, për mos me rajt kështu, krejti dëni, do prej juve, ja u kene i nati, me shumë gjasë se nuk i kene vetë, nejse mos të hupi fije në menimit. Une kom fol me shumë njerës që mirën me ekonomi, me oda ekonomike, me ekspert ndryshëm, edhe ju kom thonë, a mundeni me ma bo një list të top 10 njerësve më të pasën të Kosovës? Kush janë këta njerës? Për me ardhë deri të kjo list, i kena marrë parasysh disa kushte, sa paguin qëta njerës të atim, sa pa të në shmëri kanë, e plët do aspekte tjera rrëth pasuris tyne. Shumë prej qëtyne njerësve të pasën, kish mundësi që s'kan cash shumë, për kan pasunishëm. Pak e pështjel të është që kjo farë puna e pasunis, keshit, pa të në shmëris. Këta kishin kredi deri në 200 milion euro, kur të mënej, zhënë tutna me i morë 2.000 euro kredi, me nëzëhina për veti 10.000 euro, një 6-7 muj të e menu dit e nat deri e bona zemrë ngure. Njerëz në Kosovë funit ka biznesmen që kanë private jeta, imagine aeroplan privat. Ta shqita shtyën kush e ka private jetin matë madhë, kush e ka jatën matë madhe. Pasha zotin se po bojnë doket, a ma dhe jekin shumë. Sa ku mujt me vrejt prej diskutimeve që i kum pas me milioner, me njerëz sukses shumë leti qujmë, kërejt kanë shumë stres, kërejt kanë shumë angë, dhe vërejhet prej prezencës tyne, vërejhet prej gestikulacioneve, vërejhet prej mënyrës qysh komunikojnë me njerës tjerë derisa jënë tavëlin me ty, që kanë i grahen shumë me pak fjallë, munohen shumë, vërehet që nuk i kanë botu i shtigishtat në hunë, po foli për qata për cilë dihet botërish që jënë biznismina, jo për kriminellat, në kuptohet. Qëta njerës që i kanë përfshi ekspertat si top 10 njerëzit më të pasën në Kosovë i kanë punësu 40.000 veta. Pra në qëtë cikl, prej 10 emisioneve ka me i prezentu 10 që në më të pasën në Kosovë. Nuk ka zyrtare kjo, mës të prejken ata që mesin jashtë, kjo lista e Burim Pacollit. Normalisht, Burim Pacolli ka full me eksperta dhe me oda ekonomike për me ardhë qitë list. Ishalla mas 10 vjetve e gjej edhe në vetën qëto. Mirë po, sot du me ju kalzu veç kush është në list. Ama renditja që sot e bëj nuk ka renditja prej ma të posënit deri te ma pak i posënit. Sot për i përmendi emrat e tyne që ju me dit kush është i përfshim top 10. Nuk ka rëndësi që po thëmi i pari, do mos dëshmërisht është i pari në top 10. Në misionin tjetër ka me ja u bo ka një profil me kalzu qka kam pasuni këta njerës, me qka merën edhe pse unë mendoj që janë në vendin ku ata janë. Pra, 10 janë njerëzve me cilët komu morë janë Isa Muharremi, Ibrahim Butalio, Blerim Devulli, Shaip Mikulovci, Behgjet Pacolli, Shkëlqim Devulli, Ramiz Kelmendi, Gjevdet Regjepi, Bajram Gashani dhe Fatmir Krasnici. Qita janë 10 njerëzit më të pasër në Kosovë njerëz, mirë po cili e ka venin e parë, cili venin e dytë, cili venin e tretë, keni me kuptu gjatë emisioneve të ardhshme.